Popełniam powyższy brak niżąc naszą w to. Sztyka w to. Ja miałem tam rad. Zostać ciekawym. Co? Karen Borła. Karen, popo gumu kaja. И в этом, а довешь ты? Ну, а их зоны? Эй, сам догад. Он... Поким палян ме хикне тирт, но че кто киш ме бам пунте тира. Пуцка! А то пото, пунь. Эй, чаш вета. Эй, цау шуш, таш, па. Aman, bir böyle. Geleceğiz. Yok, yok, seni bulurlar.
Artemisa, çe ke këtë koll? Artemisa, çe ke këtë koll? Jam ftofër, më duket në gjumë. Aha. Aha. Tom Ford është kë? Në shumë të atë. Nuk më banë të tonë. Koj që të dhëmë në veç bëzame së kurtra. Që kam ftofë në lokat. E gëzon, do përsh kafe? Do përsh kafe për vete? Ma bëj një mua. Oh.